që po e top 5 dot, ka qenë në jetë, ka qenë në Vlorë. Dhe në një kafshë penal që është bërë, në vitin 2015-2014, pa ardhur të ekipet e rënda, e pushoj, sepse tha, më më tha se shteti ka vjedhur, tha. Kur tak pas një vitin, kjo katapultoj do t'i dhalat e krimet e rënda. E kuptoni do të mentaliteti dhe i prokurorve, është jo mëse shteti i vjedhi, nuk të përinoj gjithë madhe për ty. Ishte për një gjyrtar që kishte marrë pagën, sepse ishte jashtë shtetit dhe paguar që kur ishte e Shqipërinë. E kjo prokuror, kur pyet nga ne që ishim të interesuar, tha, gjoni tha, po shteti ka vjedhur marrë pasin që ka bërë gjithë madhe, tha, qatë përpegoj tyja. Për të mbyllur çështja, kuptohet ta di zyrtarit. E ka fjalën që e përmenda këtë për të kuptuar, këta janë të parkëtuar të tillë. Ka prokuror të parkëtuar të tillë, nuk bën dot ndryshe. Nuk ka drejtësi pa varur në botë Flavio. Është hiqen i këtë namundja, që ka drejtësi dhe organ akuzë të pa varur në botë. Nuk ka në Amerikë. Nuk ka në Amerikë, po sulmohet presidenti Trump me prokurori, me dirigjim. Tani ju ose, do me thënë, nuk e dim se përdojnë i fjallet e pavarur. Nuk ka një shtali prokuror pavarur. Nuk ka në asë që vëtë botës, dhe është iluzion drejtësi e pavarur. Jo më që mund të ketë një vëndë si Shqipëria, një vëndë oriental, ku lideri suprem bën çdo gjë, po më thoni mua ju. Nëse do kishte një tim serioz, nëse gjithë këto afera korruptive ku mund vjen buxheti i shtetit mor, vajti 10 vjet po vjen buxheti i shtetit. Është pyetur një herë të vetme, zë një herë të vetme në gojë jam mikroministri, në një herë tim të spakut. Një herë kur jeta të vjetë jam në Edi Rama të shkruar. Ose Edi Rama kryeministri i Shqipërisë të shkruar ti. Jo ti e di pajse, po të thirr mor emri. Jo. Nuk si e mor gojë, këto nisë të mëshme mor. Një kryeministri i vjetë buxheti i shtetit, i pun dorë. Ministri i vjetë buqeti, ministrat i vjetë i buqeti, dhe këj nuk gjithë gjithë, ma nuk pa përgjithësi, është e përmeshme, ma kërë e mendonë. Nuk a shpjegon do të huajve, nuk a shpjegon do të një avokati, një juristi të huaj, se nuk e koncepton do. është e jashtë, e paj pa gjyrushme. Të vjetë nuk ka ndodhë në 100 vjetë shtetit shqiptarë, tu nuk të vëndë ka ndodhë ka pas diktatorë, ka ndodhë krime e meramë, por duar të buqetin e shtetit nuk i ka futur kush, mor, ta vjedhi. E kupton sa të mëshme është të vjedhë taksat e qytetarëve të varfër të këtij vendi të varfër. E kuptoni? Po për çfarë është prokuroria kur ajo nuk garanton dot? Mo nuk garanton dot sigurinë që mos të vitë buxheti i shtetit. Është ai vendi ku ne të gjithë on ti Basiri me shok i hedhin para që ky vend të bëhen. Ajo kryetia kësi me bandën e ti vetë vjet. Tani çfarë bën çfarë emri ti vëmë next time kur prokuroria s'e zonja të mbrojë buxhetin? Për çfarë na duhet kjo prokuroria atë? Për çfarë na duhet kjo gjykata atë? Prandaj them që nuk ekziston që të ketë institucione të pavarura. Në fakt po zoti Çollaku. Ka diçka. Kujtojmë ngjarjen e Elbasanit 20 prill para zgjedhjeve të vitit 2021.